U shqiptari Altin Zogaj do e zhvilloi ndeshën e tij shumë të rëndësishme që tash sa kohë vetë është duke u përgatitur Altinin shumë kohë më parë. E kemi pas edhe në studio ku ka folur më shumë për sukseset e tij si bokser atje. Mirë, po për këtë ndeshje shumë të rëndësishme do t'na jap detajet vetëm tani. Altin, përshëndetje. Është kënaqësi që të kemi në një lidhje direkte. Faleminderit, përshëndetje. Altin, fillimisht më trego se si po shkojnë përgatitjet për këtë ndeshje kaq të rëndësishme për juve. Po shkoj mirë, tash veç e këm baru, 12 javë jëmë pregadit për këtë ndeshje, këtë javë kam tash pa këma let veç me majtë peshen, ose me provu me arrit peshen se i kam vonja 3 kg se do të me shku të posht, po mirë ka nejtë pregaditjet. Po, gjitha se në qyshe këna para minu. Altin, po ki pëm duket ushtrime kështu të regull, ta, edhe po je shumë dzojmë ushtrime, nuk është po ki kondështa për me bo një jetë normale gjatë kësaj kohë, mirë po, sa shpesh po je në ushtrime, sa shumë po duhet me ushtru që më u përgadit për këtë ndeshje? Po, qyshe të cekha që 3 mujtë dëmë të tjovë, i kam përgaditjet, e ushtroj 2 në ditë, përveç dilës e kam tjirë. Altin, përshëndetje edhe nga unë, Blendi. Jemi bashkë me Blendin këtu në studio. Tash, e shem mas në YouTube. Altin, që po na intereson me dit a ke zxedhe ndë muzikën me cilin do në fut në rengë? Muzikën e kam zxedhe, me kongën e Arif Ladit, marshën e UQB-s, ato pej me që të pare kam edhe në këndraj, ajo e caktume. Qëfar emocione të nxalë momenti i hyrjes në rengë, seher që jenë me simbole shqiptare, me muzikë cilat janë patriotike, cilat janë emocionet që ti nxalë kështu? Po emocionet ma jepë hapin e fundit, forcen e fundit ma jepë arës me një në rengë. Marshi u qëkës anë një kongë luftarake, si e përshkur në qëkën edhe unë e pojnë atë në luftë, kur t'in në meqë, në svitë, jinë luftë edhe mjepë motivim. Pa të kongë zdi a mëj me prunë 100%. Altin, kjo kongë është përzgjedhë përshkak që je shumë i lidhur edhe me vendin të e pas parasyshe, kemi përmend që jetën në Gjermani, je rritë atje, mirë po je shumë i lidhur me Kosovën në përgjësi, sidomos me këtë anën e Drenicës nga edhe Vjenë. Është kjo paka shumë dështë edhe përshkak të prejardhjes tënde nga Drenica, apo qysh ka qenë përzgjedhja e kongës? Ka qenë kërkesa jotja, apo e familjes, kështu të themi, paka shumë propozim? Po, konga u qëkës nuk kanë shtishe Drenicës, normal si hopat e parjen kanë qenë Drenicë, po aja konga për krejtë Kosovën, u qëkëja në krejtë Kosovës. Po, po, po. Po, normal si Drenicak pak dojnë si jam a patriota. Ti kërësh për këtë pjesë. Dhe, Altin, normal që më motivon, se jam shumë i lëtë me vendlindje, po. Altin, kush do t'jetë kundështarit këtë kësaj radhe, në fakt? Ashtë Ricardo Valentino, nga Roma, i Italis, dhe t'a shofim. Ku do të zhvillohet ndeshja, kur do t'jetë detajet, ora, ku munden me ndjek edhe shqiptarë këtu nga Kosova, mundesh me na njoftu pak më shumë për këto detaje, pasi që sigurisht me zi përpresim me pak këtë ndeshje, të e pas parasysh është një ndeshje kaqë rëndësishme, edhe është më tej për bëhet fjallë për një shqiptarë të sukseshëm në botë? Sfida do të transmitohet në RTK prej orës 10 në mbrëmje. Në Stuttgart është eventi, në Gjermani, me një sol sharena o sol shumë e madhe, moderne. Dhe dhe tash kam shumë përkraje, si përsho kush do në me ardhë kështu. Ka shumë shiku si kam ble bileta, ma mërmenja kam e ka në fund sola e moshtë plot. Ka ende bileta edhe një 800 metë si janë në shqitje. Po, a dhe mundësia në mbrëmje me ardhë parameqet me ble ato direkt bileta, ose online i ble në shumica e në të i ble, po kam e ka një atmosferë shumë e mirë. Po, pikrështë të kjo pjesa interesimit, sa ke vrej që ndështë ka shqiptarët interesu me ndjek këtë ndeshje nga afer, nga tribunat, sepse po besoj që është një emocion shumë ndryshe kërë ndjek live sësa në ekran televiziv, dhe sa e shini që ndështë shqiptarët në Gjermani, e përkraj njëri tjetërin? Shumë është interesime, tash edhe këmë vrejtë mund që nësa janë të mbështet, bile kjo rëthina e Shtetgartit
si e kam shoqnin e familjen këto, janë të mbështet jashtëzakonisht shumë, po ka dhe artista tjerë shqiptarë si kanë bënë promovim për mua dhe kanë shprejt dëshirë me qenë këto. Ka interesim shumë të madhë. Altin, përgatitje të përmende që janë duke vazhdu ende, nëse mundemi mundohet tash tek koha e pushimeve, po shkojmë drejt verës, pas këti meqe, a ki ko me pushu apo dhëtë me fillu me përgatitjen e meqeve tjera? Jo, e kam një pushim pak ma të gjatë, tash edhe vera, o ta manë si u përshtot, e kam qitë meqe, tani besoj si vinë Kosovë, si gjithar me gjithë meqet, edhe tani një pushim të ikon në bregdet, halos se këmë caktu, saktu, po i këmë posë edhe një svit, e këmë posë në fillim të vitit, edhe tash këtë svit e ranë ka me ka, unë vynë pak pushim pak ma i gjatë. Nja dy muj, pak me pushu. Nja dy muj, edhe e the edhe ti, ma zhdo meqe, ma zhdo ndeshja, ti vjen me pushu në Kosovë, po më duket veç Kosova ta jep këtë rahatina. Veç edhe neve, na do një dy muj me pushu, me dilarën se... Po normal, se në Kosovë së pushuan se me në banë, kërë vënësosht. E vërtet. Altin, po du me undalë edhe pak tek kundërshtarin këtë rast, është Ricardo Valentino, është nga Roma, ke marrë informacione, sa e kinë dështa kundërshtarin e rëzikshëm në këtë meç, e din paka shumë për këtë bëhet fjallë, që sheshe ndështa vetën në këtë meç? Ma është bokser shumë i mirë, ka pas një karjerë të mirë dhe si amaterë, edhe në profesionist i ka 6 fitore krejt i ka me të një KO, do në me tha traumën e ka shumë fort, e ka një stil pak të patë përshatë shumë, po besoj si dhe të dalë, me shiku se me si i kam ato në vend e amin jam të urej, edhe besoj si s'ka me pas probleme. Po. Shpresoj. Po, kundërshtarët zgjedhin rasisht, apo pak a shumë i zgjedhin ju, do të të menagjmenti, apo që shkon realisht kjo përzgjedhja e kundërshtarëve? Te këj kundërshtarë e ka caktu federata, ma ka propozu këta dhe dy tjerë, me ata dy tjerë s'ku mujtë më marrë vesh, e me këta jena mirë vesh për gjitha sen, se tash gjitha bokseri ka dhe ato kriterjet e veta cëta të caktonë, me tonë tani kina mujtë me marrëvesh për kontratë dhe pej që ty në treve federatës si ka caktu. Altim, qka është interesant, po besoj nuk e di nuk bëhë të farë shpesh kjo pytja, pas meqeve, a ka lëni ko kështu mitësish me kundërshtartë, a i bëni shok, apo egzistën a i noti enda? Ti më rejme na i kana, e banë shok ma zanej. Ja, shok si bëj, po ti e ki punë. E, gore, po në varët, zakonesh me gjitho këndeshtarë, mas me që të qaj mirë, se kjo në sport, me shumitë se në këm pos, paka shumë kontakt, shumë në për Instagram të shru, kër eshe na i këndeshtarë e jemi, a one kur të asho se kër na i kosh na i sfit, normali e oran sukses, se dhe tash me gjitho këndërshtarë s'këna pos në e problem direkt personalisht e për atë tërshyë me gjitho njënë nërmal mire qaj. Me thonë, ajtë se t'kallëzojnë e masë nejë kërdojnë një ashtë. Masë nejë kërdojnë. Altin... Po, ajtëm se shumë letë, onë, se unë edhe i këmë rejë, pëse mu s'me që mirë me ta. Po, që jo ma e mira, po që ta po të vesin. Altin, jemi në fund të pas parasyshë, do të me t'liru edhe ty pasi që e përmende dhe ty që ki shumë angazhime, edhe kështu e ki orën e caktume, po besoj kur kemi u paraqit në ushtrime, që shko me shku rjedha, edhe njerë për gjithë shikus, do të thotë ndeshja është me datën 17 qershor. Qashtu, faleminderit, se dhe në qëta që kam të fizioterapijë, së të edhe një termin, do të mos këtë pak me qelë edhe pak, me relaksu, së për më mujtë në shumë e pak ma ekspeziv me kam. Shumë faleminderit, Altin, të urojë shumë suksese, kena me për cilë ndeshjen, edhe sigurisht që kemi me përmendë edhe në emision për suksesin të andë, shpresoj që tjetë fitore. Altin, mas fitorës të presim Kosovë me akalzu, so e letë ke me mujtë kundështorin e ramë? Isha Allah është e letë. Faleminderit shumë, miru pafshim. Faleminderit shumë, ishte knatësi. Ndërka që nga këtu është koha me kalu me pak pomje të Prishtinës, ta shumë që kemi gjendin në kryo qytetë, a është bona i të lovi se gotu kryo dhe emisioni, mas ne nga dumi me ecë. Edhe për më këthy pasaj me misafirin e fundi, ta shumë regjia në ndimon me pomje të Prishtinës, edhe shumë se që si është gjendja, e kemi.